Dy aksidente me pasojë dy të vdekur e 7 plagosur kanë ndodhur mbrëmjen e sotme në autostradën Levan-Tepelenë dhe pranë liçenit artificial në Tiranë. Aksidenti I parë me pasojë dy të vdekur e 5 plagosur u shënua në aksin Levan-Tepelenë ku një zetor me 3 persona brenda I doli përpara një automjeti tip foristradë me një familje të përbërë nga 4 persona. Viktimat janë Adelina Muçaj, 35 vjeç dhe djali I saj një vjeçar Donald Muçaj. Krye familjari që drejtonte mjetin jetnor Muçaj dhe vajza Megi. Ndodhe në gjendje të rëndë shëndetësore si pasojë e përplasjes. Nga raportimi I korespondentit të televizionit A një report, Kristaq Thano mësohet se të plagosur kanë mbetur dhe persona që ndodheshin në zetor. Krenar Troka 21 vjeç, Ervin Troka 23 dhe Aleksander Bana 27 vjeç. Ndërsa një tjetër aksident është shënuar në kryqëzimin e liçenit të Thatë në kryeqytet, ku shtetasi Qamil dhe Meliha Xhaferi mbetën të plagosur pasi u përplasën nga një makinë. Dy bashortët u dërguan në spital për ndihmë.